Innel hamdalillah. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, të mëshiruesit. Fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme është fjala e Zotit që quhet Kur'ani. Udhëzimi më i mirë, më i saktë, më perfekt është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, që quhet suneti ose tradita profetike. S'ka dyshim se gjëja më e keqe dhe punët më të këqija janë sajesat në fe, të shtosh në fe, në adhurime, diçka që nuk ka bërë i dashur i Zotit Muhammed alayhi salatu wasalam. Këto quhen bidatet, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje çon njeriu në humnerën e xhehenemit. Zotit i lutem për vete, Zotit i lutem për ju dhe Zotit i lutem për besimtarët dhe për besimtarët, që Allahut na bëj haram zjarrin e xhehenemit. Amin. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, në fen ton, në Islam, ka një parim i cili quhet ndryshe i panegocueshëm, i padiskutueshëm. Një njeri nuk mund të thotë vetës ti musliman, pra i dorëzuar ndaj Zotit pa kushte, qofse nuk e pranon këtë si pik, apo në qofse një moment caktuar fillon të negocioj këtë pik, apo të diskutoj. E kjo pik që është e pa diskutueshme dhe pa negociueshme dhe kushti domosdoshëm për të mbajt emrin musliman është njësimi, njëshmëria të uhiti, pra njohja e Zotit një të vetëm, adhurimi i ti dhe pranimi i ti ashtu si që është i pangjashëm dhe i pakrahasueshëm me krijesat e ti, duke e pranuar ashtu si që ka njoftuar i për vetën e ti në Kur'an, apo si që ka njoftuar për të profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. E thënë ndryshe, kredoja e Islamit ose shehadeti, e thënë ndryshe, kelimetu të uhid, teorema e të uhidit. Një musliman nuk mund të jetë musliman i vërtet në qofë se nuk e ka kuptuar se çdo thot fjala la ilaha illallah, dhe se fjala la ilaha illallah duhet të ruajtur dhe duhet mbrojtur, dhe nuk është thjesht një artikulim që njëriu e thot dhe me këtë mbaron pun, po duhet ta thot e në radhë parë duhet di se çfarë po thot, e në radhë dytë ti dorëzohet asaj që po thot, në radhë të tretë ti jeti sigurt në atë që po thot, në radhë katërt ti jeti bindur në atë që thot, në radhë të pestë duhet të jetë në rrugën dhe në orientimet që inspiron kjo fjalë, në radhë të gjashtë duhet të jetë i sinqert me vetveten kur e thot këtë fjalë, duhet jetë sinqert me Zotin kur e deklaron këtë fjalë, në radhë të shtatë ta doj dhe të doj këdo që e thot këtë fjalë, pavarësisht kohës, vendit dhe racës së deklaruesit të kësaj fjale. Atëherë merr kuptim fjala jon la ilaha illallah, atëherë marrin kuptim të gjitha ajetet që flasin për mirësim e deklarimit të kredos së islamit shahadetit, atëherë marrin kuptim të gjitha hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, të cilat flasin për vlerën dhe mirësin e njeriu që e thot këtë fjalë, që minimalja që do arrijë njëri në botën tjetër që e ka deklaruar këtë fjalë duke e ditur se ç'po thot, duke i dorëzuar asaj që po thot, duke qenë i bindur në atë që po thot, duke qenë i sinqert me veten dhe me Zotin për atë që po thot, duke qenë i deklaruar se do t'i dorëzohet kuptimeve të kësaj fjale, duke e dashtur dhe duke dashtur të gjithë ata që e thonë këtë fjalë, minimalja që i sigurohet këtij njeriu në botën tjetër është se nuk mund të jetë prej banorëve të xhehenemit përjetësisht.
edhepse mund vuaj ndosht ta, edhepse ndosht ta mund të dënohet në gjehenem për ndonjë gjuna, apo për gjuna që ka bërë, pa ajo që Zoti ka dhënë garanci në librin e shenjtë Kur'an, dhe ajo që ka dhënë garanci Muhamedi alayhi salatu selam është se Allahu ja ka bërë haram, ja ka bërë të ndaluar zjarri të xhehenemit të mbart në brendësinë e saj njeriu që ja ka thënë fjalën la ilaha illallah, qoftë edhe një herë të vetme në jetën e tij. Qoftë edhe një herë të vetme në jetën e tij. Një ditë fjala la ilaha illallah do ta nxjerrë nga zjarri i xhehenemit. Atëherë kur njeriu e kupton se çfarë ka thënë, e ja din rëndësinë asaj që ka thënë, dhe është i sigurt në atë që ka thënë, se Zot tjetër përveç Allahut s'ka. Se Zot tjetër përveç Allahut nuk meriton të adhurohet. Se të krahasueshëm apo të ngjashëm me Allahun nuk mund të ketë. Dhe këtë e ka siguri të pa diskutueshme në shpirt dhe në zemër, të pa negociueshme, sido që të vinë rrethanat, sido që të vinë kushtet e jetës. Ai nuk e tradhon fjalën la ilaha illallah. Ai rin besnik fjalës la ilaha illallah. Për këtë arsye tregohet se ishte njëri prej sahabëve dhe nxënësi i tij dhe po diskutonin për fundin e botës. Dhe i thotë sile nxënësi sahabiut Hudhaifës. Na trego thot çfarë do të ndodhi para shkatrimit botës. I thot Hudhaifa radiallahu ta'ala nu e thot, ajo do të jetë një kohë shumë vështirë. Do të vinë një moment thot që njerëzit s'do të dinë ç'është namazi, ç'është agjërimi, ç'është zekati. S'din asgjë nga Islami. Vetëm thon Allah. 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 Dhe i thot Silja, pra për emri personit ishte Sile, i thot Hudhaifës, shoku të profetit alayhis salam. Po i thot kjo fjala Allah Allah, a do u bëj dobi aty në kur dalin përpara Zotit? Si u bën asaj lloj dobije? Njeriu po stash shahadetin e plot, po sfalin namaz, po s'dha zekatin, po s'bën Ramazanin, po shkojnë haxh. Dhe përgjigjet sahabiu i nderuar nxënësi i profetit alayhis salatu wassalam dhe thot: po thot, do t'ju bëj dobi, të ngjihim, do t'i shpëtoj, po ajo do t'i shpëtoj. Aq kanë ditë, aq kanë thënë. Ndërsa hadithi që unë e përmenda më lartë është hadithi sakt, qoftë edhe njëherë vetëm, qoftë se njëri në jetë ka thënë, la ilaha illallah, ajo do t'a shpëtoj një ditë nga zjarri i xhehenemit, edhe nëse vuan për shkak të gjunaheve të tij, sepse edhe mund t'a fali Zoti, pa vujt as pak në gjenën. Po me qëfar drejtë e flasin ne në këtë gju? Me të drejtën e Kur'anit, Zotë i thot, inna Allahe la jaghfiru e jushrek e bih, wa jaghfiru ma dune dhalike li menje sha. Allahu nuk e fal kur i dhujtarin, paganizmin, nuk e fal kur, kur. E përveç kësaj, Zotë i fal çdo doj prej gjunaheve që mund bëj njeriu. Çdo gjë mund ta falë Zoti, po çdo gjë mund ta falë Zoti. Idhujtarin, paganizmin, ortakërin me Zotin e gjithësisë, këtë Zoti se fal kur. Prandaj muslimanët dhe muslimanët që deklarojnë këtë fjalë duhet ta kuptojnë mirë dhe të qëndrojnë besnik kësaj fjale dhe mos të bëjnë asgjë që bie në ndesh apo në kundërshtim apo e që e bën të pavlefshme këtë fjalë. Janë disa gjëra që nëse i bën njeriu, edhe nëse e ka thënë fjalën la ilaha illallah, këto gjëra e bën të pavlefshme fjalën la ilaha illallah. Është njësoj si kur një person i cili kishte marrë abdes në mëngjes, edhe gjatë ditës e kishte prishur abdesin, dhe kur erdhi koha e drekës, deshi me fal namaz.
Dhe i thot shoku i tij, vllai, thot, duhet më marr abdes, thot se është koha namazit. Dhe Allahu se pranon namazin nëse ti nuk ke abdes. Tha ka marr abdes në mëngjes. Po mirë, tha, e ke prish abdesin? Ke bërë diçka që prish abdesin, e bën pavlefshëm abdesin? Dhe ky i pari, pra ngulte këmbë, thoshte jo, unë mora abdes mëngjes, tani mund falem gjatë gjithë ditës deri në mëngjesin e ardhshëm, se ka marrë herë abdes. Edhe kjo punë, të thuash fjalën la ilaha illallah, do të thotë mos bësh asgjë që bie ndesh apo që e shfuqizon apo që e bën të pavlefshme fjalën la ilaha illallah. Nuk flasim për rastet kur njerëzit nuk dinë dhe bëjnë diçka që me të vërtetë bie ndesh me fjalën la ilaha illallah. Ajo që neve na pikëllon, ajo që neve na mërzit është fakti që kur dikush e din që një gjë e caktuar x apo y apo z e bën pavlefshme fjalën la ilaha illallah e më pas e bën këtë veprim, kjo neve na pikëllon dhe kjo neve na mërzit, dhe jo vetëm kaq, po kjo neve na jep një përgjegjësi të madhe përpara Zotit, se si ka mundësi që në mesin ton, nga besimtarët, nga muslimanët, të ketë njerëz që e thon këtë fjalë e më pas bëjnë diçka që këtë fjalë e shfuqizojnë apo që e bëjnë pavleshme, dhe normalisht një pjesë e barrës, një pjesë e përgjegjësisë bie mbi ne, po edhe mbi çdo kënd prej nesh kur merr vesh për dikë që bën një veprim i cili bie ndesh me fjalën la ilaha illallah. Dhe nuk shfuqizohet fjala la ilaha illallah dhe nuk bëhet e pavleshme vetëm për faktin nëse mohon Zotin apo beson se ka dhe një tjetër. Kjo është një fëmijë në kopësht, po ta pyesësh, e kalon këtë provim që ka vetëm një Zot e s'ka Zot tjetër përveç Allahut. Problemi është se janë disa veprime të tjera dhe janë pak më të ndërlikuara që nëse njeriu i bën apo i vepron me të vërtetë fjalën la ilaha illallah e bën pavlefshme. Si për shembull, vajtja nëpër male, nëpër kodra, nëpër faltore, nëpër vende ku kërkohet shërim dhe bekim apo mbarësi apo mbrojtje nga të këqijat. Momentin që njeriu beson se dikush tjetër përveç Zotit mund të bëjë dobi apo mund të ruaj nga të këqijat apo mund të çërojë apo mund të sjellë mbarësi, në këtë rast njeriu po bën diçka që bie ndesh me fjalën la ilaha illallah. Edhe nëse këtë gjë apo akt do ta bënte tek muret e një xhamie. Për shembull, shkoi tek muret e një xhamie, u fërkua tek ajo xhamia, la rrobat të brendshmet apo të jashtmet në muret e asaj xhamisë apo i fërkoi kanatierët tek muret e xhamisë apo çoi ujë dhe pastaj e mori ujin, që ky ujë të jetë ujë që sjell fat dhe sjell marrësi dhe bekim etj. Të gjitha këto, nëse do të bëhesh në një xhami, do të konsiderohen në islam paganizëm, idhujtari, shirk. Pra toleranca është zero, edhe nëse aktet të tilla paganizmash dhe idhujtarie do të bëhesh në xhami apo në një xhami. Atëherë, nëse nuk ka tolerancë për një gjë të tillë, nëse do të bëhet në xhami, çfarë tolerance mund të ketë që të bëhen diku tjetër përveç se në xhami? Pra nëse në xhami ky akt shfuqizon, bën pavlefshëm la ilaha illallah, atëherë kudo tjetër përveç xhamis, shumë më parësisht do ta bën të pavlefshme fjalën la ilaha illallah. Prandaj dhe ne nuk duhet të heshtim, dhe ne kemi një barë dhe një amanet madhë mbi supet tona, për të afërmit tonë, për kushërit tanë, kur i shohim që dalin nga islami dhe feja, ndjekin diçka tjetër përveç kësaj mrekullie që quhet islam, apo bëjnë akte dhe veprime të cilat janë të jashtëligjshme në islam,
Ti nuk mund thuash, unë për vete jam mirë. Jo, vallahi, nuk je mirë dhe nuk je në rregull, në qoftë se di dikënd që po bën një veprim i cili e nxjerr nga feja apo besimi islam, apo që konsiderohet në islam i pafalshëm si paganizmi dhe idhujtaria, ti nuk mund të heshtësh më. Se s'ka sens dhe kuptim që një që e don aq shumë Zotin, që e madhëron aq shumë Zotin, që i falet dhe i lutet Zotit, të shohë dikënd që i kthen shpinën Zotit, apo beson se dikush tjetër mund të bëj detyrat, punët, funksionet e Zotit, e të hesht i qetë dhe tjetë komod, si kur nuk ka ndodhur asgjë. Kjo nuk ka kuptim dhe s'ka asnjë sens. Pra ndaj dhe ne, kur këshillojmë dhe japim këshill, dhe do të vazhdojmë të japim këshill, sa të kemi frym në trupin ton, sa të kemi shpirt, që të largojmë popullin musliman, po edhe të tjerët, besimtarët, po edhe të tjerët, nga çdo lloj akti idhujtaria dhe paganizmi. Dhe se thirrjet tona nuk janë vetëm se thirrjet sinqerta, dhe se nuk kanë qëllim tjetër vetëm se qëllimin e profetëve të Zotit. Dhe qëllimi i profetëve ka qenë an ya'budullah, adhuroni Allahun, Zotin e vërtet, një të vetëm. O la të shriku bihi shej'a, e mos i shoqëroni Allahut asgjë. Mos i bëni ortakëri Zotit në asgjë. Ky është misioni i profetëve të Zotit. Dhe të ftosh në misionin e profetëve nuk është as pak provokim, as përçarje. Njerëzit na shohin si misionar të vërtetës. Dhe misionari të vërtetës, nëse do të hesht përpara të pavërtetës, atëherë nuk do të ishte më misionari të vërtetës, po do të ishte tradhtari të vërtetës. Dhe ne tradhtim nuk mund të bëjmë. Dhe ne nuk mund t'i bim hasha pa të mohojmë atë që e besojmë. Për këtë arsye, sa herë që do të ketë dhe do të shfaqen akte të tilla, edhe pse janë masive, edhe pse thuat aty shkojnë dhe muslimanët, ne nuk mund të heshtim. Se heshtja ndaj paganizmit dhe idhujtarisë është një formë miratimi i fshehtë. Dhe unë s'kam ndërmend t'i dalë Zotit për para në botën tjetër me gjunahet e njerëzve cilët ndoshta orientohen, këshillohen dhe ndjekin porosit që ne japim. Elhamdulillah, alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira. Falënderimet i takojnë Allahut, i cili nuk ndërmori për veten e tij bir apo bi apo fëmijë, po qëndroi një dhe i vetëm. Asë nuk i bëri vetës e ti ortak në pushtet, asë nuk mori ndo një ndimës nga posht, u e ke birhu të këbira, dhe vetëm atë madhëroje, dhe vetëm atë lartësoje, duke thënë Allahu Ekber. Kul hua Allahu Ehad, Allahu Samed, lem jelid, ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله është një. Thuaj Allahu është një. Ai është i vetmi Zot absoluti i plotfuqishëm. Allahu është ai që nevojën ja ka çdo kush dhe çdo gjë, ndërsa ai vet nuk ja ka nevojën askujt. Ai është i pashembullt, i pashok. Dhe ai nuk ka pas ndonjëherë bashkëshorte. Kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun
وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. Thuaj, o ju jo besimtar, o ju idhujtar, o ju pagan, unë nuk mund të adhuroj atë që ju e adhuroni. Po edhe ju duke qenë adhurues të zotave, nuk mund t'jeni kur adhurues të zotit, ashtu siç nuk mund t'jem unë si adhurues i zotit njëkohësisht adhurues i zotave tuaj, dhe ju kur nuk mund t'jeni adhurues të zotit duke qenë adhurues të zotave tuaj. Ju keni fen tuaj dhe besimin tuaj që i përmbaheni, unë kam fen time dhe besimin tim që i përmbahem, po kjo mua nuk më ndalon që të deklaroj të vërtetën, të them të vërtetën dhe t'i ftoj njerëzit tek e vërteta e padiskutueshme, që është la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. S'ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, Zotit një të vetëm, të vërtet. Muhammedi është i dërguar i Allahut. O Allah, Zot, na mundëso që me këtë fjalë të jetojmë, si pas kësaj fjale të ngrejmë jetën tonë, dhe me këtë fjalë, o Allah, shpirtin të këti të dorëzojmë. Amin. Vlezër besimtar dhe motra besimtare, nuk ka dyshim se vendi ynë në kohën që jetojmë po përjeton një situatë shumë kaotike, shumë çuditshme. Flas për paraqartësinë e lëvizjeve politike që bëhen në këtë vend. Dhe kjo nëse tregon diçka, tregon largimin dhe distancën e madhe të këtyre njerëzve nga Zoti dhe besimin në Zot. Që me sa duket, vetëm halli i popullit dhe interesat e tij janë të fundit në listë, në listën e prioriteteve të tyre, përsa gjërat e tjera janë të gjitha lojra, aktrime dhe pazare. E që mund të bëjmë ne? Ne mund të bëjmë dua dhe lutje. Dhe me o Allah, o Zot, udhëzoj këta njerëz në radhë parë në besim, e o Zot, udhëzoj dhe orientoj që të bëjnë atë që është më e mira për këtë vend, dhe jo atë që është më e mira për interesat e tyre të ngushta, për interesat e tyre të grupit, apo të llojit, apo të kufizimeve të tyre. O Allah, o Zot, udhëzoj, orientoj, ndriçoj për të bërë më të mirën për vendin tonë. Orientoj, o Zot, nga e drejta, nga e vërteta. O Allah, o Zot, hidh në zemrat e tyre dritën e besimit në Zot, dritën e besimit në të vërtetën. Udhëzoj, o Zot, në këtë fe, në këtë besim, sepse vetëm kështu mund t'ja shohim hajrin, edhe mund t'i shifet hajri, se për ndryshe situata është me të vërtet kaotike. O Zot, trajtoj ti, o Zot, ashtu si dinti ti trajtosh, ne nuk kemi gjën tjetër, vetëm se t'lutemi ty, o Allah, që ti marrësh në dorë këta njerëz, ti udhëzosh, ti drejtosh, edhe të kuptojnë se interesi i vendit dhe interesi i popullit është mbi çdo interes, mjaft më me aktrime, mjaft më me lojra, mjaft më me sikur dhe sikur, po inshallah i kthehen ndërgjegjes, reflektojnë dhe ndërmarin hapa të cilat janë në të mirë të këtij vendi. Amin.